Miqtë Rreze Dielli, ku jemi së bashku në hapësirën tonë në Mjeku për ju. Sot kemi zgjedhur që të jemi pranë jush me një temë e cila vërtet ngjall interes për të gjithë, siç është të ushqyerit. Do të bisedojmë për këtë çështje shumë të rëndësishme me një mikesh e cila na vjen për herë të parë këtu në emisionin tonë Rreze Dielli, është specialista për të ushqyerit në Institutin e Shëndetit Publik, zonja Jolanda Hyska. Faleminderit që jeni këtu. Është mirë se na erdhe, është kënaqësi që të bisedojmë për një çështje që na përket të tërëve, pas një lloj ndarje dallimi, gjinie apo profesioni. Është vërtet. Në të ushqyerit është një proces që shoqëron njeriu që në barkun e nënës derisa ndahet nga kjo jetë apo jo. Sa rëndësi ka ushqimi për ne shqiptarët? E nisim me veten tonë një herë. Nga ajo që keni konstatuar, nga studimet që ju bëni, nga statistikat, nga të dhënat që keni. Ushqyera dhe të ushqyerit është e rëndësishëm për çdo individ, pavarësisht këmbësisë. Ndërsa nëse do të flasim për traditën tonë të ushqyerit, dhe nëse ka ndryshuar ajo në vitet e fundit me gjithë ndryshimet që ne na ka shoqëruar, do të thosha që baza në përgjithësi e dietës sonë është një dietë e shëndetshme. Dieta mezetare, e cila në pjesë më të madhe edhe në Shqipëri aplikohet, është një nga dietat më të shëndetshme që ne jemi krenarë se tuaj që e aplikojmë në vëndin tonë. Por, kjo nuk do thotë që ne nuk kemi ndryshim të tendencës mënyrës të ushqyerit. Pasi vetë gjitha këto proceset e ndryshimit edhe të ritmit të jetës, na bënë që në një farë mënyre të ketë probleme në këtë fjesë. Të përshtatemi, le të themi, dhe fatkesia është që fast foodi vazhdon të hyjë gjitha ditës tek ne. Por që në përgjithësi le të themi që ne vazhdojmë traditën e të gatuarit. Pra është një gjë e mirë që ne gatuajmë në shtëpi. Absolutisht. Kjo është një gjë pozitive. Po, dhe bile nëse do të shikojmë sot i kushtohet një rëndësi shumë të madhe tash të quajturit të ushqyerje slow food, që do të thotë gatimi i ngadalt i ushqimeve dhe i ushqimeve të shëndetshme. Do të thonë të përdorim sa më shumë ushqime të shëndetshme dhe ushqime të gatuara të freskëta. Dhe ne për fat të mirë akoma nuk e kemi humbur këtë traditë, sidoqoftë që të jetë. Me gjithë ndryshimet edhe ndryshimin e ritmeve të jetës, le të themi. Ashtu është. Nëse mund bëjmë një krahasim me para viteve 90 dhe tani, ka ndryshuar më shumë për mirë apo si mund ta përcaktojmë, sepse të ushqehesh me sasi dhe me cilësi kjo ka një çik diferencë apo jo? Do të thonë ne ham, po varet se si ham. Ashtu është. Që të ushqehesh nuk do të thotë që ti ushqehesh mirë. Është njëra anë të thuash që un ushqehem, marr ushqime, dhe është tjetër gjë të thuash ushqehem shëndetshëm. Çdo të thotë, domethënë të ham shëndetshëm, po, themi pak. Nëse do duam të pretendojmë që ham shëndetshëm, duhet që së pari të zgjedhim një llojshmëri ushqimesh, ku baza duhet të jetë ushqimet e freskëta, që nga frutat, perimet, pastaj ushqimet e tjera siç janë drithrat, mishi, peshku, veza dhe shumë pak ushqimet e sheqerosura, thuajse konservuara, pak ose as pak alkooli do thosha. Kështu që nëse ne kemi këtë lloj përzgjedhje në dietën tonë, atëherë ne themi që ushqemi shëndetshëm. Pasi duhet kemi parasysh asnjë lloj asnjë ushqim i vetëm deri më sot nuk është në gjendje që të na plotësojë të gjitha nevojat ushqimore të organizmit. Pra, jo ushqimi një anshëm, këtë ta themi si këshill, po. Sepse ne mund të pretendojmë që konsumojmë peshk tërkohë, por kjo nuk do të thotë që peshku pavarësisht gjitha vlerave të mira pozitive që ai mbar, nuk do të thotë që na i plotëson të gjitha nevojat tona. Krahas peshku na duhen patjetër zotit frutat, perimet, na duhen qumshti, na duhen produktet e qumshtit. Dhe na duhet shumë pak të themi sheqeri, sheqeri i krud, le të themi, apo ëmbëlsirat e përpunuara me sheqer. Dhe akoma më pak thash alkoholi ose yndyrnat e tepërta shtazore. Pra yndyrnat shtazore duhet të jenë të minimizuara, le të themi. Në faktën e dhe nga emisionet që bëjmë kemi kuptuar shpesh edhe nga specialistë ndryshëm që është shtuar dhe konsumi për shembull i vajit ullirit, gjë që është shumë pozitive. Dhe në dietën mesdhetare është një vend të rëndësishëm apo jo? Pa, është e vërtetë. Është e vërtetë që konsumi i vajit ullirit dhe në përgjithësi vajrat vegetar, po sidomos vaji ullirit për ato yndyrnat pangopura që ai mbar, është shumë e rëndësishëm për dietën tonë. Dhe ne jemi një vend që konsumojmë relativisht mirë vaj ulliri, pasi jemi dhe prodhues të vajit ulliri dhe kjo është pozitive për ne, domethënë që në një farmace nuk është një produkt që na vjen nga importi dhe s'ia lejojmë dot vetes. Po, që edhe kostua na lejon në një farmace, domethënë që ta përdorim. Dhe është mirë që ta theksojmë këtë fakt që sa herë që ne kemi mundësi ta përdorim vajin e ullirit. Sa mundësi kemi në shqiptarët të ushqehemi shëndetshëm, sepse sigurisht gjërat janë të lidhura pak dhe me ekonominë apo jo? Është vërtet.
varet. Mënyra jone të ushqyerit un varet thjesht nga dëshira për të qenë, sepse jam e bindur që pjesa më e madhe për mos thënë ndoshta ne të gjithë do donim që të ushqeshim shëndetshëm dhe mos kishim probleme me shëndetin. Por është e vërtetë ajo që thonë ju që një përzgjedhje e mirë e ushqimeve cilësore varet edhe nga kosta, varet edhe nga buxheti jon. Megjithatë, për sa kohë që Shqipëria është një vend e cila gjatë gjithë vitit ka produkte, kjo është shumë pozitive, prodhon, kjo është pozitive për sa I përket kostos, si do thotë ne në çdo stin të vitit kemi disponueshmëri për ushqime me kosto të përballueshme nga pjesa më e madhe e popullatës. Dhe është vërtet me vlerë që ne të konsumojmë së pari produktet tona zonale, që janë edhe të freskëta dhe ndoshta më pak tendencën për produktet e importit, minimalisht për ato produkte që është e pamundur që të prodhohen në vendin tonë. Megjithatë shikoj edhe një gjë tjetër, domethënë një tendencë e re që vihet re, është se prindrit, sidomos prindrit, familjet e reja e kanë rritur shumë vëmendjen për sa I përket mënyrës së të ushqyerit në momentin që në familjen e tyre vjen një bebë apo një pjesëtar I ri, një pjesëtar I ri. Dhe kjo është shumë pozitive sepse shikojmë që ata jo vetëm kanë tendencën, domethënë ta përmirësojnë, por kanë edhe një njohuri të mirë për sa I përket mënyrës së të ushqyerit të fëmijëve. Është rritur vërtet, është rritur shumë, si do thuash, ndërgjegjësimi, vëmendja dhe veprimi prindërve për të ofruar një ushqyer të shëndetshëm fëmijëve tyre. Më të mirë në mundshme, le të themi brenda sipas mundësive që ata kanë, absolutisht. Me çfarë faktor është ndërlidhur ushqyerja ose të ushqyerit? Në fakt sepse nuk është një proces I shkëputur, domethënë, apo jo. Jo, absolutisht, për sa e kohë që ne ushqehemi sepse duam që të sigurojmë një mirëqenie e vetes në mënyrë që të jemi në gjendje që të zhvillojmë aktivitetin tonë të përditshëm, atëherë vetë kuptohet që ushqyera ka një rol të rëndësishëm në jetën e individit dhe sidomos në shëndetin e individit. Dhe jo vetëm kaq, po sot ushqyera shikohet si një situatë multifaktoriale për sa I përket edhe sëmundjeve që zhvillohen mungesën e një ushqyerje të shëndetshme. Unë dua të kujtoj vetëm së fundmi raportin e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, e cila krahas alarmit që jep për shfaqjen e një batice të dukshme të incidencës së kancerit në nivel botëror, thekson që vjet re që njerëzit kanë një naivitet, si të thuash, njohurisht për sa I përket lidhjes së mënyrës së të ushqyerit dhe kancerit ose aktivitetit fizik dhe gjasave, mundësisë për të shfaqur në kancer. Dhe theksohet që sot është shumë e rëndësishme që të rritet ndërgjegjësimi I individëve për sa I përket mënyrës së të ushqyerit, për një ushqyer të shëndetshëm në mënyrë që ata si për veten e tyre, individi I rritur, ashtu edhe për fëmijët, sidomos për brezin e ri, të bëjnë të mundur pikërisht këtë, domethënë, që të shmangin shfaqjen e sëmundjeve që lidhen me obezitetin ose me mbi ushqyerjen. Por kemi edhe ekstremin tjetër, kemi edhe pjesën e anoreksisë, pra obeziteti është një ekstrem në aspektin plus, le të themi, ndërkohë që hasemi shpeshherë dhe me fenomenin dieta të tepruara, për sa I përket heqjes së elementëve të rëndësishëm për të ruajtur formën fizike, por dhe kjo ka koston e vet apo jo? Po, është vërtet. Në fakt, unë nuk jam në gjendje që të them sot ose të jap të dhëna të sakta për sa I përket situatës tonë në Shqipëri, sepse për sa I përket mbipeshjes dhe obezitetit, ne kemi të dhëna dhe shikojmë që kemi një tendencë që I afrohet Komitetit Evropian për sa I përket kësaj incidence. Ndërsa për sa I përket anoreksisë do thoshe që ndoshta është më shumë është një periudhë kalimtare që ndodh kryesisht ndoshta në adoleshencë tek vajza, një fazë caktuar kur mendohet që duhet të jemi mirë fizikisht sepse janë vëzhguese ndaj trupit të tyre. Po, dhe mos harojmë që domethënë mënyra e ushqyerit nuk varet vetëm thjesht nga ajo çka ne promovojmë, por ka dhe elemente të tjerë që ndikojnë. Dhe një nga këto është reklamat, media. Për sa kohë që ne kemi artist, aktor, le të themi figura, personazhe të njohur, të cilët përpiqen të mbajnë linjat e tyre që ndoshta harojnë faktin e rëndësishëm që një aktore në një farë mënyrë ose një personazhi mediatik në një farë mënyrë I duhet që të ruajë ato linja dhe ndoshta pjesë profesionit. Pjesë profesionit dhe duhet që ndoshta edhe të sakrifikojë deri në një farë mase. Unë nuk mendoj që ne këto modele duhet të bëjmë masive, po. Absolutisht, domethënë ti promovojmë. Duhet bilet duhet saktësuar kjo pjesë. Keni parasysh gjithmonë ka një ekuilibër të asaj çka përfaqëson me asaj çka bën. Kështu që nuk është se është model ajo I një anorektike. Bile, unë jam e bindur që ne të gjithë jemi të
koshin, ose jemi të njohur me fushatat që bëhen sot për sa I përket edhe modeleve dhe masave, sepse pretendohet që nuk është më masa minimale ato masa small, që kanë qenë deri në mall, po. Nuk duhet që dhe pasarela të mbushen vetëm me small, sepse realisht nuk është small, dhe nuk është small situata më e shëndetshme. Ne themi që pesha ideale është ajo peshë e cila të bën të ndihesh mirë, të lejon të kesh aktivitetin tënd të përditshëm mirë dhe nuk të lejon që të kesh gjasa për një sëmundje. Për probleme shëndetësore, po. Pikërisht, kjo është ajo që ne duhet, domethënë të synojmë, atë peshën ideale e cila na bën së pari të ndihemi mirë. Sa informacion kemi në shqiptarët për të ushqyerit? Po të bëjmë një krahasim me vendet e zhvilluara, duke qenë se ne kemi disa hapa shumë më vonë se sa shtetet, qoftë ato të rajonit apo shtete më të avancuara. Të pajtë nga studimet që ne kemi bërë, kemi bërë një studim në 2008-ën dhe kemi intervistuar 4.000 prindër në të Republikën krahas 4.000 fëmijëve të tyre që ne matëm përsa I përket gjendjes nutricionale dhe ja vlen të theksohet që njohuri tek ne janë mbi mesataren. Domethënë prindrit kanë goxha njohuri për sa I përket mënyrës së të ushqyerit, për sa I përket kufizimeve që ata duhet të bëjnë në dietë në momentin që edhe në tavolinë bashkë me ta ulet fëmia, pasi prindi është modeli I parë i një ushqyeri të shëndetshme edhe për fëmijën. Gjithashtu ata dinë të bëjnë përzgjedhjet më të mira. Mbetemi pak të kufizuar për sa I përket kostos në lidhje me ushqimet më cilësore. Ka një lloj tendence për sa I përket edhe kohës. Domethënë një pjesë e madhe e prindërve, sidomos prindërve të rinj që janë dhe në marrëdhënie pune, po deklarojnë që efekti kohë I bën ata që të ndoshta të neglizhojnë pak për sa I përket gatimit ato që do të donin të ishte më mirë. Ato që do donin ta bënin, ose ato që kanë bërë prindrit tanë deri dje në një periudhë tjetër. Pikërisht, kjo ndoshta është edhe pjesa e tendencës së re që vihet që prandaj edhe fast foodet marrin pak akses në këtë kohë, për sa kohë që dhe disa gjëra të tjera fillojnë të ndikojnë, si të thuash na kufizojmë mënyrën tonë për të gatuar ushqyeshëm. Por përsëri do të thosha që sido që të jetë, të gjitha familjet e kanë mundësinë që ta gjejnë të paktën një vakt të konsumojnë në mënyrë të shëndetshme dhe të gjithë së bashku, pasi ngrënia në tavolinë të gjithë së bashku është një element I rëndësishëm edhe sociale të themi, sepse ushqyera nuk është thjesht vetëm një nevojë, ne e shikojmë të gjithë një drekë, një darkë mes mish, e shikojmë dhe si një proces kënaqësie dhe pikërisht dhe si një proces I bashkimit, domethënë të individëve, duke na bërë dhe më social me njëri tjetrin. Po, pasi kemi dëgjuar dhe dhunë të ushqyer, të ngrënë me zorë, të ushqyer të vatur me lunga mbrapa, dhe që në fëmijëri fillon ky problem, kur fillon dhe nuk e shikon me kënaqësi më si proces ushqimin. Në fakt kam përshtypjen që ka filluar të ndryshojë kjo tendencë, sepse për sa kohë që ne kemi pyetur prindërit, thonë që nëse fëmia juaj nuk e pranon ushqimin që ju keni gatuar, ju këmbgulni të hajë me zorë apo jepni diçka tjetër. Dhe pjesa më e madhe tyre thonë që ne kemi filluar japim diçka tjetër. E rëndësishme është që të hajë diçka. Mos rivangër. Kështu që ndoshta ka ndryshuar pak kjo çështja e dhunës, por megjithatë të këmbgulësh për të ngrënë një ushqim të shëndetshëm nuk është asnjëherë gabim. Pastaj mënyra se si këmbgul është problem tjetër. Gjithë më mira në mënyrë që të ketë efektivitet, se përndryshe edhe fëmia në botën e tij dhe në ato shijet e tij, ja domethënë bën përzgjedhjet. Kështu që mos harojmë, ne themi gjithmonë që ushqyerja është diçka subjektive si përzgjedhje mande këtë, po sido që ti domethënë ne nuk duhet harojmë edhe pjesën tonë genetike, diçka kemi të mbartur. Mënyrën se si të dhënat janë individuale, po se si janë arritur prindrit tan, ato ndikojnë, domethënë e mbartim traditën tonë të mënyrës së të ushqyerit nga një brez në tjetër, pavarësisht që patjetër ndryshon, në evolon, çdo individ është I personalizuar, po patjetër. Nga informacionet që keni ju, sa I kemi përqafuar ne shqiptarët pas viteve 90 këto ndryshimet, kemi përmirësime në procesin e të ushqyerit apo kemi përkeqësim? Sepse hapja, nëse ne flasim gjithmonë për gjërat e munguara, për ato mollën e ndaluame, tashmë që I kemi gjërat më pranë, më afër, si jemi, si po reagojmë në këtë proces? Më kujtohet pyetja një nutricioniste amerikan, I cili thoshte, thuajse pak a shumë pyetje tuaj të ngjashme dhe pastaj përgjigjja që ai dërgonte ishte nëse përpara 50 vjetëve amerikanët në supermarket gjenin 500 produkte ushqimore, sot pas 50 vjetësh gjejnë mbi 50.000 produkte. Shtuar 2-3-0 nga mbrapa. Kështu që unë do të thosha dhe ne mund të japim të njëjtën përgjigje në Shqipëri që gama e produkteve ushqimore është shtuar shumë. Kështu që disponibiliteti është më I madh. Kjo normalisht që ka ndikuar në ndryshimin e mënyrës tonë të ushqyerit, ashtu sikurse edhe jeta është bërë më intensive,
Ofrohen shumë ushqime të gatshme ndonjëherë. Po, kjo pikërisht domethënë ushqimet e gatshme këtë rast shfrytëzojnë që individët kanë nevojë për ushqim për sa kohë që janë të zënë me punë dhe nuk kanë mundësi që të jenë tërkohën të gatuar në të tre vaktet ideale që do të ishim. Por tash fast foodi ka filluar të zërë një pjesë të rëndësishme tek ne dhe ajo që më mërzit le të them të drejtën është domospranja e ushqimeve në shkolla. Prania e ushqimeve jo të shëndetshme në shkolla, ne shpesh kemi bërë... Qëfar vini re për shëmbull në këtë pjesë? Që aty pjesa me madhe ushqimeve janë ushqime, ose ushqime të gashme, ushqime jo të shëndetshme, që nga patatina, që nga produktet e ambalazhuara, të cilët kini parasysh që kanë yndyrnat e larta, kanë asesin e kripës, kanë konservant, që nuk e mendoj se janë në pjesë pozitive për shëndetin e fëmijës. Sidomos për fëmijët që janë mosh në zhvillimi, por ashtu ka shpesh edhe ushqime të bëra në mënyrë artizanale, po të pa kontroluara, do më thëmë pse... Pa kritere, pa etiketë. Mos e themi këtë pjesë, dhe që unë di që ne, po do më shpesh kemi diskutuar dhe kemi thënë që duhet marrë disa masa, dhe fakti që nga Ministria e Arsimit erdhi një urdhë për ndalimin e këtyre, do të thonë më zhdukur shumë pozitiv. Lajm i mirë. Një lajm shumë i mirë. Realisht një lajm shumë i mirë që të ndalon. Megjithëse diçka pjesë e politikave le të themi që po vinë dhe po përmirësohen në këtë aspekt, po. Shqipëria vetë tenton që të bëhet pjesë e një iniciative të madhe europiane që Organizata Botërore e Shëndetësisë ka lëshuar për sa i përket shkollave për ushqyerje të shëndetshme, iniciativat për shkolla me ushqyerje të shëndetshme. Dhe ka modele shumë të mira sot në Europë për sa i përket kësaj pjese. Kemi nga të marrim, po. Absolutisht, po. Unë do doja të thosha një kuriozitet që e kam lexuar dje dhe që të them drejtë më ka pëlqyer shumë, ndoshta është pak herët për në Shqipëri ky model. Por jo më shumë se dje kam lexuar që në një shkollë të Britanisë së Madhe në Angli, një fëmijë 6 vjeçar është përjashtuar nga shkolla për 4 ditë sepse prindrit i kishin dhënë një vakt të pashëndetshëm. Patatina për drekë. E kam dëgjuar dhe unë. Ndërkohë që kjo shkollë kishte në politikat e veta ushqyerje në shëndetshme dhe ju ishte kërkuar prindërve që fëmijët e tyre të pajiseshin me vakt të shëndetshëm. Dhe shkolla vetë bënte kontrollin e vakteve. Dhe ishte parë që fëmia vinte me këtë ushqim. Dhe ata e dërguan për 4 ditë fëmijën në shtëpi, bile me një letër shoqëruese ku cilësonin që në rast se prindi nuk reagonte, kjo mas mund të bëjë permanente, fëmija mund të përjashtojë përgjithmonë. Dhe jo vetëm kaq, domethënë, por e rëndësishme ishte që përtej kësaj mase që dha shkolla, gjithë komuniteti i prindërve të asaj shkolle reagoi duke thënë që prindrit nuk kanë të drejtë që ta sillin fëmijën sepse në një farë mënyrë shkelin politikat e shkollës. Kështu që ata janë të detyruar që t'i respektojnë ato. Sepse keni parasysh që dhe bota është gjithmonë e vogël, themi ne është njësoj. Edhe prindrit e këtij fëmije kishin pretenduar që unë mund ta ushqej fëmijën tim si dua. Por për sa kohë që politikat janë të atilla që ne ka disa interesa më të larta të shëndetshëm, absolutisht gjëra. Ai fëmijë nuk është vetëm fëmia yt, por është një individ që sigurisht ka ndikime të veta, do të bëhet një qytetar, nëse do të ketë ndikimet në X shtet, kështu që nuk është aq gjë e thjeshtë. Mirë, na ikën minuta shumë shpejt. Unë besoj të kemi përsëri bisedat e tjera së bashku, pasi çështjet e tilla janë shumë të rëndësishme dhe shumë të prekshme për të gjithë ne dhe për ata që na ndjekin. Ishte kënaqësi që biseduam bashkë. Ju falenderoj. Miqtë e mi dhe unë falenderoj këtu nga Rreze Dielli, ku besoj na ndoqët me mjaft interes në këtë bisedë ku në qendër kishim të ushqyerit e shëndetshëm.